Konform lirit 358, paragrafi 18, i kodit procedurës penale të Republikës e Kosovës, një zëri, në emër të popullit, merë këtë akgjykim. Dajt të akuzurit Muhamet Alidemaj, me shënime personale si në shkresa dhe lëndës. Sa ka u spisi më predmeta, është fajtor. Je kriv. Sepse? Zato shto? Gjatë periudës kohore, 24 mars, 24 marta, 1999, e deri me 11 qershor të vitit 1999, gjatë kohës së luftës në Kosovë, me dashje dhe në bashkëkryerje, me pjesëtar të forcave policore dhe ushtarake serbe, policijski snaga i vojnih srpski snaga ka shkelur rënd rregullat pravila e së drejtës ndërmendore meqenëse prava gjatë kohës së luftës kundër popullsisë civile protektive civilnog stanovništva dhe pasurisë së tyre i njihove imovine në shkelje të njëni 3 člana 3 të përbashkët zajedničkog për katër konvencia të Gjenevës të datës 12 vitit 1929 dhe protokollin e shtesë në atë mënyrë që me 28 mars vitit 1999 në fshatin Izbicë në orët e heshme të mëngjesit në vendin e quajtur malet e Stajevcit në kodrën e rrugës Kërnin Belice i pandeori së bashku me forcat të ushtarake dhe policore serbe zbritën nga mali në drejtim të fshatit Izbicë shkuat të kverdi ku ishim të grumbulluar popullsia civile e fshatit Izbicë dhe fshatit për rrët fillimisht i ndajnë gratë dhe fëmijë që në moshën 12 vjeqare nga turma në kërsnimin e armëve i detyruan që të shkojnë në drejtim të Shqipëris dërsa burrat e mbetur i ndajnë në 3 grupe dhe si cilin grup i dërguan në një vend të caktuar dhe i ekzekutuan me armë automatike duke i vrarë 130 persona prej të cilve 114 viktima u identifikuan emrat e të cilve jenë paraqitë në shtojtën një të akt akuzës kurse 12 civil do 12 civila i bjetuan ekzekutimit emrat e të cilve gjithës në shtojtën 2 të akt akuzës në ndër me datër kohë dhe vendin e njëjtë si në pike një të këti dispozitive të akt akuzës i panderi së bashkë me pjesëtar të forcave policore dhe ushtarake serbe ka marrë pjesë në trajtimin njerëzor cenimin e integritetit trupor dhe të shëndetit vendosjen, grabitja, dhe shkatrimi i pasurisë civile ashtu që me të hyrë në fshatin Izbicë si që përshkruar në pike një të dispozitivit të akabuzës fillimisht i detyruar me zonë civile shqiptar që të largoheshin nga shtëpitë e tyre në kërsnimin e arme dhe i grupulluan në një livad në mes të fshatit pastaj filluan djegje dhe shkatrimin e të gjitha shtëpive të fshatit me shras i pandere së bashku me 4 persona të pa identifikuar shkuan të shtëpia e të dëmturit Adem Osmanaj e therën bashartin e ti të dëmturit Gjemile Osmanaj që të del nga turma e njerëzë u ishin grumbulluar dhe të shkante të shtëpia saj me të arritur e dëmtura në shtëpinë saj
oshtecina u njegovu kuću, i akuzuri Alidemaj, në kërsnimin e armës, ja mori 500 maraka të dëmturit të Adem Osmane. Ose të dëmturit në Gjemilë, në kërsnimin e armës, e detyron që së bashku të kontrolloj shtëpi. Mirë po kur e dëmtura Gjemilë, refuzaj që të shkoj në partin e dytë të shtëpis, i panderi u goditi me shumëtokin të tyrë. Tek dera shtëpis dhe e urdhëroj që të shkoj tek turma e civilve të grumbulluar në Liban. Në largim e sipër, e dëmtura shetë që të gjitha shtëpit e fshatët të dizëshin. Gazion. Pastaj një grup i forcët policore u shtarake sërbë, u bën pjesë edhe ku bën pjesë edhe i pandiri, shkop tek popullësia civile dhe në përstimin e orka, ju plaçketën të gjitha sendet, personale me vlerë dhe para. Disa burra u sulmuan brutalisht dhe pësuan qartë të rënda. Gasulli e dëmshëm. Kërse gratë dhe fëmijë në përslimin e armëve, u detyruan që të praktisin shtëpi dhe tyre dhe të nisen në drejtën të klinës, duke i urdhëruar që të shkojnë në shtëpi. Të dispozitave të njënit. 3, 6, 27, 31, 34, 74, 79, 72, 83, të kodit penal Republikës e Kosovës, zakonika krivishnog postupka Kosova, dhe njënit 142, lidhë me njënit 22, kërish ligjet penal të rësë të njës, krivishnog zakonika Republikë rësë fërëja, dhe njënit 359, 359, 360, 361, 365, 365, 366, 366, 367, zakonika krivičnog postupka Republike Kosova, të pandirin e gjykojnë. Me dënim burgu në kozgjate për 15 vite, me të cilin dënim do të logaritët, po e kaluar në masën e para burgimit, prej datës 33.2021 e të tje. Të gjukurit Muhamet Alidemaj, konform njëni 366, paragrafi 1, pika 1, pika 1, pika me paragrafi 3, 4, 5, dhe 6, të kodit procedurës penale të Republikës e Kosovës, i vazhdojt masa e paraburgimit, deri në plotë përshëshmërin e këtyja gjykimit, për jo më te përse sa dënimi shëtuar.